Përfshirja e fëmijëve me aftësi ndryshe në shkolla kërkon qasje të personalizuar dhe mbështetje të vazhdueshme. Në shkollën e kuqe, prindrit janë të angazhuar bashkë me mësuesit për të krijuar një ambient sa më miqësor në klasa. Djali, kur ka fillu klasën e parë, kemi pas pak probleme, sepse ai nuk ka përqendrimin, ka shumë mangësi në këtë pjesë. Ka pas edhe faktin që ka qenë me ADHD, do thonë hiperaktiviteti i tepërt i një fëmije. Nuk u ulte, nuk mësonte, kthente të përgjigje, e kishin pak shumë të vështirë, po sinqerisht me mësuesen, kujdestare dhe me shkollën, me psikologët, me socialet gjitha më kanë ndihmuar, më kanë suportuar, gjithashtu dhe unë kam pas një bashkëpunim shumë të frytëdhënshëm. Mësuesja e arsimit special Arbana Mema shpjegon se metodat e mësimdhënjes për fëmijët me nevoja të veçanta janë të personalizuara. Sipas nevojave të fëmijëve, ne bëjmë vëzhgime dhe vlerësime tona, në të cilat hartohet plani PEI për të gjitha lëndët dhe fushat zhvillimore. I mshohet fort pikave të forta dhe pikave të dobta, të cilat dalin nga vëzhgimi i gjithë situatës që kemi kur na vjen cënsi për të parë. Aktualisht 12 fëmijë me aftësi ndryshe mësojnë në këtë shkollë, secili me mbështetje të dedikuar nga mësuesit. Fëmijët me aftësi ndryshe, aktualisht kemi 12, numri mësuesve në pas të nevojës së numri të fëmijëve që kemi në shkollë, vinë dhe mbështesin fëmijët në orët e tyre, fëmijët që ndrojnë në klasat e tyre përkatëse që ato kanë. Më vonë, mësuesit mbështetës, mësuesit e arsimit special, qëndrojnë në orët e përcaktuara që duhet të qëndrojnë për të punuar planin individual me objektive që ngrihen për fëmijët me aftësi ndryshe, pastaj në procesin tjetër ditor, fëmijët qëndrojnë vetëm me mësuesit lëndor që kanë orari maksimor. Mësuesja Mirela Gjinaj apelon për diagnostifikim të hershëm dhe ndjekjes sa më të shpejtë të fëmijëve me aftësi ndryshe. Duke qënë se ne kemi pasur rast të suksesi, apelojmë dhe thrasim fort për pranimin e fëmijëve në moshë të hershme dhe ndjekjen e tyre sa më parë. Politikat arsimore në kohët e fundit në taj fëmijëve me aftësi ndryshe janë të shumta dhe shumë mbështetëse. Këtë vit në shkolla po punojnë 2100 mësues ndihmës ose 200 më shumë se vitin e kaluar. Ata kanë edhe një rrjet profesional ku shkëmbejnë eksperiencat dhe rastet e suksesit e po ashtu ndajnë problematikat gjatë punës.